Në qytetin e Pejës, rreth 80 kilometra larg kryeqytetit, ekipi i judos i PON po kryen përgatitjet për lojrat olimpike Tokyo 2021 që pritet të hapen në muajin korrik të këtij viti. I kemi 5 garus kualifikum, ka mundësi edhe një garuse që të marë normën olimpike në garën e fundit që mbahet në qershor. Prej këtyre 5 presim që dikush nga lojrat olimpike të kthehet me medale. Kosova mori pjesë për herë të parë në lojrat olimpike Rio 2016 me 8 sportist, në të cilat judistja Majlinda Kelmendi fitoi medaljen e parë dhe të vetme olimpike të vendit. Trajneri i ekipit të judos Driton Kuka tha në një bisedë me Zërin e Amerikës se me investim më serioz nga shteti dhe me punë të madhe të trajnerëve dhe sportistëve, Kosova mund të dëshmojë sukses të ngjashëm edhe në sportet të tjera. Fillimisht do duhet ndoshta që të investohet në trajner në mënyrë që ata të kapin ashtu të shprehem trendin me trajnerët më të mirë evropianë botërore, mandej që ata përvojat edhe eksperiencat e tyre ti binë në Kosovë në mënyrë që të ngritën edhe sportet tjera. Unë përmendoj që në Kosovë është kriju një kesh kuptim marë parasysh, sepse po pretendohet që vetëm talenti është komponent e cila bjen suksese kulminante. Unë përmendoj që së është ashtu, përveç talenti duhet punuar edhe profesionalisht në mënyrë që të arrihet atje ku kemi arrit ne me sportin e gjutës. Gjatë muajt prill të këti viti, dy gjudes të këti klubi, Distria Krasniqi dhe Akil Gjakova, fituan medalje të arta në kampionatin evropian, ndërsa gjudistja tjetër, Nora Gjakova, fitoj medalje të bronzt. Këto rezultate vendosën Kosovën në vend të parë para shteteve si Turqia, Franca, Gjeorgjia dhe Holanda. Ka qenë një përvoj shumë e mirë, një ndër eksperiencat matë mija të mija që i kom karierën time, është tjera po që marë medalje në artë, kom pas kërë të argjente dhe bronz për para. Dhe më thonë është një eksperiencë shumë e mirë dhe një motivim madh për mua. Po përgjithsi ka qenë një përvojë mirë dhe veçantë, kom arrit më bëhë kampion Evropës. Është që shumë vite më radhë dhe më thonë jëmë të shku të marrë pjesë kampionat evropian, për kësaj dhe ustelisa me medalje në artë, po mendoj që mundi edhe sakrifica në cilën e këmë bëhë dhe rritashtë është përblim një matë mirë. Trajneri Kuka tha se rezultatet e fundit në Evropian janë të rëndësishme jo vetëm për sportin, por edhe për imazhin e Kosovës në përgjithësi. Po marë parasysh që ne, si që dhemi komunitet i vogël në Kosovë, marë duke u krahasu me shtetet fuqishme, si që është Franca, e cila ka dikur rrëth 600.000 gjudist të registrum, na i kemi dikur rrëth 2.000-2.500, po shumica e në tri. Do më dhonë faktikisht me e këshyrë në këtë kontekst me të vëtetës rezultati jarë zakon që marë parasysh edhe investimet që bëhen shtete serioze. Me të vëtet, kjo është një rezultati mrekullueshëm, jo vetëm në aspektin sportiv, por që sesi edhe në ngritje në imazhit shtetit tonë, sepse shumë shtetet dëshirojnë që Kosovën të ashojnë në kontekst negativ, por kjo nuk qëndronë, sepse po shihet që me një grusht sportist po arrim të mposhtim shumicën e shteteve në Evropë. Krahas përgatitjeve për lojrat olimpike Tokyo 2021, Zoti Kuka tha se është duke u përgatitur edhe një gjeneratë e re e gjudistëve me synim ciklin e ardhshëm olimpik të Parisit. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Pej.